ne kemi edhe një rast për të paraqitur këtu para juve, pra një rast të dyshim të tjetërsimit të pronës publike në komunën e Ferizajit. Kjo bëhet fjalë për parcelën kadastrale 579 viz 13 në zonën kadastrale Fshati Vjetër me sipërfaqe prej 3.51 hektar. Ekzistojnë dyshime të bazuara se kjo pronë publike është jetërsuar mbi bazën e dokumentacionit të pamjaftueshëm për verifikim, me elemente serioze dyshimi për falsifikim dhe parregullsi procedurale. Tjetërsimi është mbështetur në aktgjykimin e Gjykatës Komunale të Ferizajit numër 608 viz 96 të datës 3/9/1997, si dhe me aktvendimin numër 03 viz 38 viz 07/20 të datës 7/6/2021 të lëshuar nga Agjencia Kadastrale e Kosovës. Pas regjistrimit të kësaj prone në kadastër, parcela në fjalë është përfshirë në procedurat e shpronësimit për realizimin e një projekti me interes publik. Si rezultat, tani kërkohet që shteti të kryejë pagesën në vlerë prej 1.711.000 euro në emër të kompenzimit për shpronësim. Kemi arsye serioze edhe për këtë rast të dyshojmë se kemi të bëjmë me një skemë të organizuar të përfitimit të paligjshëm në dëm të pronës publike dhe të buxhetit të shtetit. Për këtë arsye, kërkojmë hetim të plotë nga organet e drejtësisë dhe verifikim të përgjithshëm të dokumentacionit dhe procedurat që kanë çuar deri tek regjistrimi dhe trajtimi i kësaj prone.